Shikues të ndëruar, jemi sërish së bashku me mësimin e gjermanishtes falas nga niveli A1 deri në nivelin B2. Jemi pikërisht me studimin e nivelit A1, me mësimin e tretë të këtij niveli, mësimi i gjermanishtes, me temën e tretë të tij, kjo nuk është çantë, pra mënyra se si ne mund të shprehemi në lidhje me diçka në mënyrë pohore ose mohore. Le të fillojmë pa humbur kohë për të gjithë ata që e përdorin këtë aplikacion, pra aplikacionin në fjalë të mësimit të gjuhës gjermane. Së pari klikojmë tek menuja Shqip me qëllim që platforma të programohet Gjermani Shqip. Më pas do t'ju kujtoni si gjithmonë me trajnuesin e fjalorit dhe atë të frazave, pra me qëllim që t'i mësojmë sa më mirë dhe sa më bindshëm fjalët e reja dhe frazat e reja të gjuhës gjermane. Më pas kalojmë tek leksionet. Jemi konkretisht me studimin e mësimit të tretë dhe çështjet më kryesore që do të studiojmë në këtë mësim janë pikërisht këto çështje. Vijojmë pa humbur kohë me temën e radhës të mësimit të tretë, kjo nuk është çantë, për të cilën kemi në dispozicion 5 ushtrime, të cilat shërbejnë për ta përvetësuar këtë temë. Kryeradha e ushtrimit të parë është pikërisht pyetja Ist das ein Lehrer? Pra kjo është një pyetje siç kemi mësuar tani më që në gjuhën gjermane quhet ja nein Frage. Pra pyetje që merr përgjigje me ja, pra po ose nein, jo. Dhe më konkretisht përkthimi i kësaj pyetje është ky një mësues, pra Lehrer. Me qënë se jemi këtu të kjo fjalë, në përgjithësi profesionet dhe emrat që mbarojnë me er janë të gjinisë maskullore. Dhe femërori atyre bë duke i shtuar një i në pas tyre. Pra, më konkretisht, Lehrer është një emër i gjinisë maskullore, kuptimi është mësuesi. Dhe gjinia femërore e këtij emri bëhet duke i shtuar një i në Lehrerin, siç do të vi me siguri në vim. Kërkohet fillimisht prej nesh që të dëgjojmë dhe të përsërisim fjalët në kuadrin asaj që kemi thënë të ushtruarit në të folurin e gjuhës gjermane. E dëgjojmë shprehjen e parë. Ist das ein Lehrer? Pra, ist das ein Lehrer? Pikërisht ajo që na ka ardhur edhe në kryeradh. Kuptimi është ky një mësues. Pra, qëllimi është që ne të shprehemi sa më mirë dhe prandaj aplikacioni na ka siguruar një mundësi ta regjistrojmë atë të shprehurin tonë në gjermanisht dhe ta dëgjojmë dhe këtë ta bëjmë disa herë derisa të bëjmë më të mirën tonë. Vajtë. Shpreha radhës është kjo dhe është pikërisht si përgjigja asaj që u tha më parë, pra ist das ein Lehrer? Përgjigja është Nein, das ist kein Lehrer, das ist eine Lehrerin. Pra, si që shikojmë, është mohuar pyetja ja nein Frage dhe mohimi si që dim për trajtën e pashquar, pra fjalia më pashme ishte ist das ein Lehrer, një mësues, pra ishte trajta e pashquar. Dhe si që dim, trajta e pashquar mohohet me kein. Pra, përgjigja është nein, das ist kein Lehrer, jo, ky nuk është një mësues. Po ta përkthejmë fjalë për fjalë, ky është asnjë mësues. Kjo do të ishte, domethënë, përkthim fjalë për fjalë, ama ne e përkthejmë në gjuhën shqipe. Pikërisht jo, ky nuk është një mësues. Das ist eine Lehrerin. Pra, kjo është një mësuese, siç kemi thënë, das për emri dëftor, das përkthehet varësisht përcaktorit, domethënë, që e përcakton këtë për emër apo këtë kryefjalë që përkatësisht është, domethënë, emri mësuese. Prandaj përkthimi do të jetë Das ist eine Lehrerin. Kjo është një mësuese. Vajtë. Sërish me shprehjen tjetër e dëgjojmë. Ist das ein Buch? Pra është ky një libër? Është ky një libër? Shikojmë sërish trajta e pashquar dhe siç e kemi marrë edhe në mësimet e mëparshme, për gjinin asnjëanse gramatikore si rastin e fjalë Buch është gjinia asnjëanse, por edhe për gjinin maskullore në rasën emërore, nyja e pashquar mbetet ein dhe nuk merr e. Vajtë. Dhe përgjigja është për pyetjen paraprake, is das ein Buch? Është nein.
Das ist kein Buch. Sërisht mohohet pra trajta e pashquar me kein. Pra kujdes, nuk është në regull që kjo trajt të mohohet me nicht. Nuk lejohet pra të thuash das ist nicht Buch. Kjo s'është regull. E regullt këtu në këtë rast është që trajta e pashquar të mohohet me kein. Dhe vjo pasaj përgjigja, das ist ein Heft. Pra, që do të thotë, jo, ky nuk është një libër, kjo është një fletore. E dëgjojmë? Nein, das ist kein Buch, das ist ein Heft. Shikojmë këtu Buch, pra zgjatet, sepse CH-ja në këtë rast konsiderohet një shkronjë vetme, H, që siç kemi thënë, lexohet H, CH-ja, kur gjendet pas zanorëve të rrumbullakosura, me cilat nënkuptojmë an, on dhe un. Pra Buch, kurse E-ja, pas së cilës gjenden dy bashtingëllore radhazi, lexohet shkurtazi. Vajtë. Shpreha e radhës. E dëgjojmë. Ist das ein Handy? Ist das ein Handy? Sërisht handy, i cili është i gjinis asnjëse, pra mbani mend, ashtu sikurse libri, edhe handy, i cili realisht, le të themi, është një mjet teknologjik, i cili mundson edhe librin që të lexohet në të në formën elektronike, edhe po kështu edhe tableti, që të tre këta, pra libri, handy dhe tableti janë të gjinis asnjëse, mund t'i bëjmë një lidhje logjike mes tyre. Pra që libri original, i cili domethënë është libri me flet, dhe libri elektronik që mund të lexohet nga handy, pra nga celulari dhe tablet nga tableti, që të tre domethënë kanë nyjen e gjinis asnjëse gramatikore, pra das. Dhe prandaj do të marrin nyjen e pashquar ein, e cila nuk merr pasaj e. Pra kemi thënë nyja e pashquar merr e në rastin gjinore vetëm për gjinin femërore. Le ta dëgjojmë edhe një herë. Ist das ein Handy? Dhe gjithashtu le të kujtojmë dëgjuesit e nderuar dhe shikuesit e nderuar se emrat që janë huazuar nga gjuha angleze kryesisht, por edhe nga gjuhët e tjera lexohen sikurse në ato gjuhë. Vajtë. Dhe përgjigja për pyetjen e mëparshme, ist das ein Handy? Sërisht është me kein, pra sepse mohojmë trajtën e pashquar. Kurse kur e mohojmë trajtën e shquar, e mohojmë me nicht. Atëherë, përgjigja e dëgjojmë? Nein, das ist kein Handy, das ist ein Tablet. Pra, jo, ky nuk është një celular, ky është një tablet. Pra, shikojmë se si handy dhe tablet lexohen sikurse versionin nga ku janë huazuar, pra sikurse versioni i tyre në gjuhën angleze. Vajtë. Shpreha e radhës, e dëgjojmë. Ist das ein Foto? Ist das ein Foto? Edhe foto është gjinia asnjëse gramatikore, das Foto. Dhe më konkretisht, prandaj ka marrë edhe ein përpara saj, pra sepse siç e kemi thënë, në rastin emrore, emrat e gjinisë maskullore dhe asnjëse marrin nyjen e pashquar ein të pashoqëruar me e. Pra, a është kjo një foto? Vajtë. Dhe përgjigja për pyetjen e mëparshme, ist das ein Foto? Sërish pra, mohorja është me kein, pra, e dëgjojmë? Nein, das ist kein Foto, das ist eine Landkarte. Jo, kjo nuk është një foto, kjo është një hartë. Landkarte do të thot hartë. Pra këtu kemi një emër të përbër, pjesa e fundit e të cilit përbëhet nga emri di kartë. Pra si që themin edhe kartë, edhe është ka hyrë në gjuhën shqipe, pra një kartë. Dhe landkarte do thot kartë e një vendi apo një shteti, dhe konkretisht prej këtu e ka marrë emrin edhe harta. Dhe konkretisht kartë është e gjinisë femërore. Prandaj ky emri përbërë, siç e dim, rregulli është që merr gjininë e emrit të fundit, që radhitet i fundit në të, dhe se këtemi është edhe në trajtën e pashquar, duke qenë se është i gjinisë femërore, është me nyjen e pashquar ein, që merr një e, pra, sepse siç kemi thënë, nyja e pashquar në rastin emror për gjininë femërore, ein merr një e. Vajtë. Shpreha radhës. E dëgjojmë. Ist das eine Tasche? Ist das eine Tasche? Pra sërisht, rregulli që kemi thënë që në përgjithësi
emrat që në gjuhën gjermane mbarojnë me e janë të gjinisë femërore dhe ky është rasti për fjalën Tasche ose emrin Tasche që do të thotë çantë. Dhe prandaj ka marrë në trajtën e pashquar edhe e, pra nyja e pashquar ein. Ist das eine Tasche? Është kjo një çantë? Vajtë. Përgjigja për pyetjen e mëparshme, ist das eine Tasche? Është Nein, das ist keine Tasche, das ist ein Rucksack. Nein, das ist keine Tasche, pra sërisht mohohet e pashquara me keine. Pra shikoni këtu një trik që mund ta bëjmë më shumë mirë. Identike me eine është përdorimi i keine, thjesht shtohet një k. Pra ashtu siç do të përdoret eine, do të përdoret edhe k-ja. Në këtë rast do të bëhet keine. Pra sa i përket lakimit dhe sa i përket çështjes tjetër, pra mohimit të trajtës së pashquar. Pra në rastin kur jemi në gjinin maskullor dhe po mohojmë një emër të pashquar të gjinisë maskullore ose asnjëse, do të jetë mohimi me kein pa e. Dhe në momentin kur mohojmë një emër të pashquar të gjinisë femërore, do të jetë pra në origjin gjinia femërore e pashquar është ein Tasche dhe ne do ta mohojmë thjesht duke i shtuar një k kein. Dhe më pas përgjigja është, pra nein, das ist keine Tasche, jo, kjo nuk është një çantë, das ist eine Rucksack. Kjo është një çantë shpine, Rucksack. Zack i thon thesit, domethën, dhe ruk i thon në këtë rast shpinës, kemi një fjalë të përbër dhe këtu ne e përkthejmë në gjuhën shqipe një çantë shpine. Vajtë. Shpreha radhës e dëgjojmë. Ist das ein Tablet? Pra, a është ky një tablet? Dhe sërish, siç kemi thënë, pra le ta fiksojmë mirë që libri, handi, celulari, pra dhe tableti janë që të tre të gjinisë asnjëse gramatikore. Vajtë. Dhe përgjigja për ist das ein Tablet është nisur nga figura që kemi këtu. Nein, das ist kein Tablet. Pra shikoni, ist das ein Tablet? Mohimi është bërë me k përpara, kein Tablet. Ose siç thamë ne, duhet realisht ta themi sakt emrin, siç është versioni nga ku është huazuar ky emër nga anglishtja, pra tablet. Nein, das ist kein Tablet. Das ist ein Laptop. Pra, përgjigja është jo, ky nuk është një tablet, ky është një laptop. Vajtë. Das ist ein Tablet. Okay, tani jemi me ushtrimin e dytë nga 5 ushtrimet e kësaj teme. Temës kjo nuk është çantë. Ajo kryeradha pra është pikërisht përbohet nga fjalia dëftore Das ist ein Heft. Pra kjo është një fletore dhe kërkohet prej nesh. Konkretisht kemi një le të themi një tabel ku gjenden disa sende dhe kërkohet prej nesh që pasi ta dëgjojmë audion, teksa e dëgjojmë atë, të selektojmë se cilin prej këtyre objekteve. Fillojmë, dëgjojmë audion. Das ist ein Tablet. Das ist ein Heft. Das ist ein Laptop. Das ist eine Landkarte. Das ist ein Rucksack. Das ist eine Lehrerin. Kjo pra ishte, këto ishin ato që u përmendë në figurë dhe ne u shkuam pas dhe klikuam në secilin figurë dhe na rezulton se i kemi zgjidhur sakt. Vajtë. Jemi me ushtrimin e tretë. Kryeradha e cilit është pyetja ja nein Frage. Ist das ein Tablet? Pra, kujdes, domethënë shpesh herë ngatrohemi sepse mundohemi ta lexojmë gjermanishtën sipas rregullave të drejtshkrimit, ama nga rregullat të drejtshkrimit të gjuhës gjermane është që fjalët e huazuara nga një gjuhë tjetër lexohen si versioni origjinal i tyre. Pra, ist das ein Tablet? Dhe ajo që kërkohet për nesh është se çfarë përshtatet të bëjmë zgjedhjen e duhur. Atëherë, këtu kemi të bëjmë me nyjet. Pra, duhet të dim shumë mirë nyjen, a është emri në gjininë maskullore asnjëse apo femërore. Dhe nëse emri është në gjininë maskullore dhe asnjëse për rasën emërore, që rastin e fjalë, pra fjalit dëftore që të gjitha janë të rasës emërore, atëherë në këtë rast për maskullorin dhe asnjësen do të përdorim nyjen e pashquar ein. Kurse për femrorin do të përdorim nyjen e pashquar ein, pra ein shoqëruar me një mbarese shtesë, mbaresën e. Siç thamë, tableti është në gjininë asnjëse, atëherë automatikisht duhet të jetë das ist
ama këtu kemi edhe mundësinë e mohimit, pra realisht këtu kemi versionin mes mohimit dhe pohimit. Realisht si që shikojmë, ky është një celular, nuk është një tablet, prandaj do themi das ist kein tablet ose tablet, das ist kein tablet. Këtu kuli quhet stilografi, kurse ky është një laps, prandaj automatikisht përgjigja është das ist kein kuli. Das ist kein kuli. Po kështu, tani jemi me një libër, pra kërkohet për nesh, a është apo jo, dhe më sa shohim, ai duket si libër, prandaj do të themi das ist ein Buch. Ky është një libër. Këtu na kërkohet nëse është apo jo një mësuese dhe shikojmë që realisht kjo është një mësuese. Kujdes pra, nëse nuk do të ishte mbaresa in, ndashtuaj pra pashtesa, sepse ky është fjalë formim, atëherë do të ishte lehë në gjinin maskullore. Por përderisa kemi pra pashtesën in dhe na është automatikisht na është formuar emri i variantit të gjinis femërore mësuese, atëherë ky pohim është i sakt, ose kjo fjali dëftore është i sakt, das ist eine Lehrerin, po kjo është një mësuese. Më pas, laptop në fakt, ta lexojmë si pas versionit original të anglishtes, dhe realisht kemi të bëjmë një laptop, prandaj das ist ein laptop, pra është realisht një laptop. Das ist ein Buch. Si që shikojmë, ky nuk është një libër, me sa duket, pra mënyra se si është faqet e tij janë të hapura, duket më shumë si një blok shënimesh apo një fletore, prandaj do të themi das ist kein Buch. Këto janë ato zgjedhjet që ne bëm mes mohimit dhe pohimit të këtyre objekteve. Ne shikojmë se si i kemi zgjedhur ose zgjidhur Ergebnis, po i kemi zgjidhur me sa duket që të gjashta sakt. Kalojmë tek ushtrimi i radhës. Dhe kryerada e këtij ushtrimi është ein Lehrer, kein Lehrer. Pra ajo që thamë përpara, pohimi dhe mohimi i një emri në trajtën e pashquar, gjithmonë për rasën emërore. Pra, pohimi i tij është duke thënë ein Lehrer për rastin e mësuesit, që thamë është i gjinisë maskullore, dhe mohimi është thjesht duke i shtuar një k, kein Lehrer. Pra asnjë mësues, një mësues, asnjë mësues. Dhe ajo që kërkohet prej nesh është të bëjmë një seleksionim, një përzgjedhje të fjalëve që janë dhe t'i vendosim pikërisht nëse këto fjalë pohohen dhe mohohen me ein dhe kein apo me eine dhe keine. E para Rucksack. Thamë që kjo fjalë takon pikërisht këtu tek ein, kein. Buch, po kështu takon këtu. Tablet, si thon tablet, buch dhe handy, handy, tablet, pra lexohet handy, i takojnë das, pra janë tek ein, kein. Lehre, po kështu, është i gjinisë maskullore, është tek ein, kein. Lehrerin është e gjinisë femërore, është tek eine, keine. Tashë, po kështu, është e gjinisë femërore dhe i takon tek eine, keine. Landkarte, sërish, është e gjinisë femërore, si thamë eja në fund, pra, ndihmon për këtë rast, bazuar në, le të themi, atë rregullin e përgjithshëm, por jo kategorik, që fjalët që mbarojnë me e, përgjithsisht në gjuhën gjermane, janë të gjinisë femërore dhe gjinia femërore në trajtën e pashquar pohohet me eine, një, pra dhe mohohet me keine, asnjë. Edhe Maus, si thamë, mbaj mend nga ai rregulli, le të themi ose triku, që në gjinin në gjuhën gjermane, ndryshe nga gjuha shqipe, ku miu është gjinia maskullore dhe macja femërore, në gjuhën gjermane që të dy janë gjinia femërore. Dhe kuli, pra stilografi, që është sërish ein, kein. Kjo është zgjidhja që ne kemi dhënë, le të shikojmë tek Ergebnis rezultati. Po, i kemi zgjidhur sakt, vajtë. Dhe jemi konkretisht me pyetjen e 5 dhe të fundit të kësaj teme, kryeradhës së cilës është was ist das? Çfarë është kjo? Dhe kërkohet prej nesh që të bëjmë përshtatjen e duhur dhe të plotësojmë varësisht kësaj përshtatje që e mendojmë të sakt. Atëherë, fjali e parë është ist das dhe vjen më njëherë pas kësaj, pra vendi bosh dhe pastaj tashë. Tashë do të thotë çantë dhe kemi thënë që tashë është e gjinisë femërore, prandaj do të përdoret nyja e pashquar eine. Ist das eine Tasche? Nein, das ist, dhe mohimi do të bëhet me keine Tasche. Das ist ein Stuhl. Pra duhet kemi punuar me fjalët e reja dhe po kështu duhet kemi punuar me mësimin e gjinisë gramatikore të emrit, sepse është shumë e rëndësishme, përndryshe është mision i pamundur, pra zgjidhja e këtyre ushtrimeve. Heft po kështu siç kemi thënë, pra është pra heft, në mos gaboj, ashtu sikurse libri dhe handy dhe tablet janë që të gjitha me das. Ist das ein Heft? Nein, das ist, dhe mohimi është me kein. Pra siç thamë,
gjinia gramatikore e pash gjinia gramatikore asnjëse dhe ajo maskullore mohon në trajtën e pashquar me kein dhe po kështu pohon me ein. Das ist ein dhe shikojmë që ky është tablet, po shkruhet tablet. Pra siç e dim, karakteristikë e gjuhës angleze që ndryshe shkruhet fjala dhe ndryshe lexohet. Dhe siç thamë, pra edhe në gjuhën gjermane fjala e huazuar nga një gjuhë tjetër lexohet në versionin original të saj. Për të kaluar më pas tek figura e fundit, is das ein Buch, sepse siç kemi thënë, Buch, pra libri, si libri original, pra edhe ai versionit elektronik, pra që automatikisht nënkuptojmë celularin dhe tabletin, janë të gjinisë gramatikore asnjëse, prandaj do të mohohen me ein. Nein, das ist, dhe në fakt do të pohohen me ein, pra, dhe do të mohohen me kein. Nein, das ist kein Buch, das ist eine Land, pra si shtam, fillimisht shohim që kemi të bëjmë me një shtet, me një vend, dhe pastaj kjo është një kartë e cila bën fjalë për këtë vend dhe konkretisht përkthehet një hartë. Dhe hartë është e gjinisë themërore, prandaj nyja e pashquar e saj ka ardhur e shoqëruar me mbaresën ein. Atëherë, shumë shkurtimisht le të lexojmë edhe një herë, is das eine Tasche? Është kjo një çantë? Nein, das ist keine Tasche, das ist ein Stuhl. Jo, kjo nuk është një çantë. Ky është ose kjo është një karrike. Is das ein Heft? Është kjo një fletore? Nein, das ist kein Heft, das ist ein Tablet. Është jo, kjo nuk është një fletore. Ky është një tablet. Dhe së fundi, is das ein Buch? Është ky një libër? Dhe përgjigja mohore, nein, das ist kein Buch, jo, ky nuk është një libër, das ist eine Landkarte. Kjo është një hartë. Le të shikojmë tek rezultati, Ergebnis. E kemi zgjedhur sakt dhe kështu kemi mbaruar edhe me këtë temë. Dhe së fundi, dëshirojmë që këto regjistrime të jenë të dobishme për ju, shikues të nderuar, dhe shpresojmë që të shikohemi sërish në të tjera regjistrime, sërish duke shpresuar që të jenë po kështu të dobishme. Deri atëherë, urojmë dhe dëshirojmë për ju mbarësi dhe suksese në çdo aspekt të jetës suaj.